Ti mendon që problemi është që duke bërë këtë nënkalim, aktivizohet, inkurajohet, është një lloj si thua, në jug, mos ndërtoni, mos jepni një investitor strategjik, se juve jeni duke e drejtuar të gjithë fluksin, aty do të fillojë të ndodhte deti, se kemi brenda dhe detin deri te trafiku. Kjo është logjika jote, mota më. Tani kalojmë tek tjetra. Sa të lehtësuar e ke trafikun? Jo, fare. Por investime strategjike, sepse këtë teori e ka në Lugonja, mos bëni një rrugë të rëndësishme, monumente natyre që ka teoritë vetën shumë të zbulojnë. Mos bëni një rrugë të mirë drejt zonave të virgjëra, sepse ato mund të dëmtohen. Po kjo është teori për zonat virgjëra. Ktu jemi në zonë në të cilën ke 5 kulla me nga 80 kate, vetëm aty ku thua dhe një parking në toksor. M'fal, si parkon të kesh sheshin Skënderbej? Vjen me helikopter? Më dizojnë. Nga vjen ti për të parkuar më zotrin në sheshin Skënderbej, këtu më thuaj. Dhe ndërkohë është një parkim që është me shumë pak vende. Ka plot që parkojnë. E diti që s'ka vend, nuk ka vend. Ne sheshin preferoj të parkoj, të parkoj. Ato preferon, si mos zotrin. Ato pesë kulla me 50 kat, ato pesë kulla me 50 kat. Se domethën, ti parkon te sheshin Skënderbej për vajtur te 15 katit. Un po them, ti skep se parkon te sheshin Skënderbej, po parkon te 21-shit dhe shkon te 15 katit. Kjo është ajo që Ore, se dëgjova një ditë njërin që i thoshte Belindit, un punoj te poli klinika qendrore dhe më mbytën me gjoba se parkoj makinën keq. Dhe ky i thoshte, s'ka më gjoba për juve, parkoni ku të do, ku t'ju do i qefi juve. Belindi këtu në mëngjes tek syri. Dëgjova një ditë që s'ka më gjoba, parkoni ku doni. Po, the policia bashkiake s'do vëri më gjoba. Ka qenë tekstualisht, të thoshte, ma nxjerrin, ma nxjerr, ma nxjerr, ti po, po kjo ka fshjetur, ka fshjetur, kjo nuk ekziston, po ma jo, prandaj pra kjo është logjika është. Po s'është më logjikë se s'është vërtet kjo që thua më. Po ta them. Nuk i kam thënë më parkoni ku doni se nuk do merrni më gjoba. Ai zotria të ankohej, un punoj thoshte në poliambulancë që i bie poliklinika qendrore diku te 9 kaçet aty. Dhe thoshte, na mbytën me gjoba se s'kam ku parkoj. Ndërkohë që e ka parkimin aty, po do ta parkoj para poliambulancës, sikur dali nga ajo typi drejtën makinë. Parkimi aty tani, ku është parkimi aty? Është parkimi pra aty po sheshit Skënderbej që thotë. Sheshit Skënderbej vjen. Keni se nishin. Sa është ku është? Është nga Durrësi në Tiranë, është 10, është 20 metra në këmbë. Siç ka sheshit Skënderbej me 20 metra në këmbë. Me poliambulancën, ore, keni idenë qytetit? Po, ku të kesh